Mu s'mu gruja, as dhe s'ken qelë, sa si bëj ka këmdator, dinoma si mushke. S'ka me i bo, te doktori, te doktori, unë te doktori. E mora, grun e qej te doktori, tha lek, këtu se vëlloj, lek, ka ka. Shkova në shpi, kur të nesit sa po më thirrin telefon, hajde di në spital. Thash, la, vëlla, s'ka u bo. Kur shkaj në spital, duli në doktor, pa burr, pa bëni fort. Po? Thash, unë i fort jam. Normal, hip. Thash, sa ka bo vakia, tha qyre gruja jote më nuk she. Çka? Tha, hiç nuk she tak. Thash, haj, me dhe, tha, një ka bo. Jo, tha. Tha, ko dhe ma zi. Ku ka me shku me, thash, ma zi, thash. As nuk ec ma. Qysh? Tha, as nuk ec ma, as i hap se qet. Është ku, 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 ka bo? Ku, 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 ku. Po ti që ki që po kukata, vlo? Po më dhimet, bre? Po gruja jem, u kona ja. Po, po, po më dhimet. Po të dhimet pa jem, ja. Se më falë. Ne, se më thet, jo, ko edhe ma zi, as me Po. folë s'flet, mo. Po, ku, ku? Tha, as një fjallë, tha, ku, ku, që ka ka bo? Kur tha, i gore, tha, jam të bo, shoku jam, tha, se gruja t'ka dek krejt. Se vëlla s'më ka.